Jo, do më thonë, ndarja, ka qenë lajmë, jo qa që madhë, një lajmë të i për interesant të konë, Qeni ja ka hongër qantën. Ku e të fjollës? Seriozisht, po. E pyetja jam është kështu, sa kon qanta e madhe, fjollë që të paramenoj sa ka mujtë me kon Qeni? Jo, Qeni është shumë i vogël, Pomeriani, po bën shire shumë. Kështu që një dhe qantën e kumë lënë tokë, zakonisht së mdodhë, po zdi që shë lash, pe një diçka po kërset, krak, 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 të qantë hongër. Po shkoj ke qantën e kish hongër. E shkon me qenë, sa ka kushtu që ajo qantë? Ufa. Ta shmime. Morën dhe se ane. Pa për deri sa u bëgjurum, diçka ka kushtu ajo. A që nëjë, jo veç pëtesa, edhe qantë ta u konë rrë. Me pas qese plastike, nuk ishë bë lajmë, po qantë e shtrejtë, sa ka kushtu? Po, zakonisht botekat janë qantët e shtrajta, api 3.000 të nalë që aty shkojnë. Pa nan hiking, qantët e hikingut i kena ka i 100 euro. Që 4.000 euro qantët. Po, edhe hangër qantët, qa me bo. Mësë është si ajo qantët e sportbillit, kështu, të që fut dorën, qka të dëshiron zjerë? Po, tash qantët ka dhe 30.000 euro, 70.000 euro, 100.000 euro. Me pas ndodhë virusit, e jam jam e lira virus. Jo, si përmati... Tjolle, kam unë një pytje ty. Lidhet me atë ndarjen. Po. Nuk u bë shumë bujë ndarja, po qaq bujë u bë martesa jote, spektakulare në ato ishujt atje. A ishte veç për Instagram kështu, apo për një me u martut aty, që ndodhe? Jo, ajo ishte për një me, se si e mdojnë me bu ajgare, martu ajgare. Jo, ajgare, serioze, veç për Instagram? Jo, jo, ta më puna, serioze ka qenë. Po, arsyja ka qenë pëse u bobuj problemi që ndodhin Shqipëri, ma herët edhe që ajo ishte ma shumë që i dha buj asaj dorsme. Edhe ishte e vërtet ajo martes, po masnina të shtoj. Qa të bëjmë? Kështu jeta. Sa ka zgjatë që të aksyri e këni nëzirë pare të pushimi dhe e këni nëzirë? Po një një vjetë të gjysë, po. Ja, po. Një jetë i gjysë, ko që a shumë janë. Nëse do të kthej e shemra pa në ko, do të bëja edhe njëherë këtë martes? Jo, asë njëherë. Se kësha bo, se di. Se di, njerëzit gabojnë, njerë i gjallë gabojnë. Që ata, nuk e kësha bo, se... Ka njerë menoj, thëm jetë apo të përbalke me gjithë shka, që ase pret. Njerë i menoj në njërë pozitive, njërë të mirë që gjithë shka ka me dalë, po ndryshojnë gjanat edhe nuk delë bashkë ashtë të qështë të e menon. Menoj që njerë i du të me qeni fort. Kishte dashuri kjo martes? Po normal që ka pas dashuri, se pa dashuri në ditë sotit së besoj dikosh që martohet, se ka ndryshu gjanat, po fillon sa mos marveshje, mes neve, dhe ishte ma mirë deri më ardhë dhe i të ndarja. Në më thonë, fillim ishte pa dashuri, pa gjelozi, pastaj... Pastaj fillon gjelozia. Fjolla e cilëson këtë si gabimin tëndë më të matë njetë? Mendoj që po. Jo, më qike reje dhe? Po, e mendoj që ka qenë gabim. A më jo, ma i madhës, më nëshme thonë, ku me ditash... Po, më i me